Kujtimet në vegjeli janë të pakta, duke qenë se babai im pësoi një gjymtim kur unë isha në moshë fare të vogël. Ishte shoqërinë, andaj më ndihmoni shumë që andaj të rrëres të linin e të vi një këshu, që të vi njërzit tanë, që ndenja të është vëjtë fare. S'ki që njëri me doktorët, me infermierët. E sa një shokve të qëndrojmë, sa shqim shqiptarë, të mos i pritët kemba, si mund të qojmë pa kemë në Shqipëri. Është kritikuar, Rafaili është kritikuar në një ekspozitë, nuk i pranuan një kompozim. Arti ka lindur që tjetë i lirë. Çdo gjë që kërkon censur, kryon frustrim. Mbaj mend një natyrë të tjetë mrekullueshme, që tashmë është në një koleksion privat, është tamam si Caravaggio, me e madhe, shumë e bukurt. Ndodh të emocionohemi prej filmave që shohim, sepse aty shfaqet jeta në lëvizje, portretet e të gjitha kohërave që flasin për historitë dhe dramat e tyre. Gëzimet dhe dhimbjet bashk, jeta njerëzore në të gjitha dimensionet. Jeta e artistit herët avon është rezultat disa takimeve angjarive që ngacmojnë gjendjen e qetësisë, duke ofruar mundësinë të rishohësh botën edhe një herë nga e para. Të krijosh besimin se është shpirti ai që të rrëfen udhën e njohjes. E vetëm nëse këto ngjarje takime nuk të mungojnë, mund të quhesh pa frikë, njëri me fat. Prej kohësh i dobët prej një sëmundje të rënd, fati i hidhur bënte që hapat e ti të mos i shije rrugicave me kaldrëm të qytetit të mollëve dhe dëborës së bardhë. Gjurat e ftohta të cilit në çdo stinë, Peneli Rafael Dembos i përshkroi me aq dashuri. 300 vepra të mrekullueshme figurative në koleksionist, brenda dhe jashtë vendit, numërojnë plot emocion, miqtë e tij. Po cili është piktori, Rafael Dembo? Kujtimi i parë dhe i fundi normal është babi me Penel në dorë. Unë kam qenë shumë e vogël dhe kujtimet e mia janë të pakta, por të rrëfyera. E kujtoj si një njeri të qetë në atë qetësinë e tij, ndonjëherë të përhumbur, ndonjëherë ku kishte ku gjente lumturinë e tij. Rafael Dembo është pjesë pandar e asaj mikroklimës së Korçës. Dhe pse i quaj mikroklim? Sepse Korça dhe Shkodra në vitet 30, në vitet 40 dhe më shpejt sigurisht, krijuan të themi një interes për fotografim, për artet pamore, për pikturën, për koleksionizmi, për muzikën, për letërsinë. Sfondi historik i Korçës artistike, i Korçës piktorike, ishte shumë i pasur. Pasi jetonte Evangjush Mio ishte në kulmin e shkëlqimit të vet. Ishte duke bërë veprën edhe paralel me të Evangjush Tushi, cili ishte bashkohës me Evangjush Mio me të njëjtin edukim, edhe ndoshta errë edhe me një rivalitet artistik. Ai kishte shumë miq. Një prej tyre ishte piktori i njohur shkodran Andrea Kushi, i cili banoi për disa vjet në qytetin e Korçës. Duke parë talentin e Rafael Dembos, ai vendosi t'i jepte atij mësime private për të përsosur mjeshtrinë e të vizatuarit, si dhe përdorimin e ngjyrave e të vajit. Korça është një qytet që në vitet 20, në vitet 30 dhe më vonë në vitet 40 e më tej ka qenë një qytet fricant, një qytet që kudo që të kthehej kokën do të dëgjoje muzikë, do të dëgjoje piano, do të dëgjoje violinën, aromën e vajtë të linjit, pejzazhet e Mios dhe për koincidencë vdekja e Mios dhe rikthimi i Rafael Dembos nga shkolla
e Shënë Pjetërburgut, pra Akademia Repin. Vizatimet e para Dembo i merë në Korç nga Andrea Kushi, më vonë punon në një studio avokatie, ka punuar të kinema Lux dhe Majestik në Korç, kinema historike që është pjesë e rëndësishme të mozaikut ose të arkitekturës së qytetit dhe referenca shumë të forta për metabolizmin kulturor të Korçës. Rafaeli ishte familje e madhe, me motra, me vlezë, tre vlezër, dy motra kishte, nipër kishte, besa kishte. Nuk është më çudi që një qytet si Korça është vendlindje e disa artistëve, të cilët do të mbeten të njohur në artin shqiptar. Rafael Dembo është njëri prej tyre. Fëmiria e tij ka qenë e vështirë. Në moshën 12 vjeçare u detyrua të punojë. Përpara luftës, ndikimi i shkollës italiane ka qenë i rëndësishëm në pikturën shqiptare. Mendoj, vetë Rafael Dembo para çlirimit ka punuar edhe për të bërë reklamat e filmave, për të bërë këto afishet, nërpo ndikimi i figuracionit kinematografik ka qenë shumë modern, se të tuash edhe sugjeron dhe artistit të ardhë shumë motive. Gjatë dy viteve të para të pushtimit të Shqipëris nga Italia fashiste, Rafael Dembo u bashkohet grupeve antifashiste dhe mori pjesë në demonstrantat e Korçës. Ja si e përshkruan ai në një nga fletët e ditarit pjesëmarrjen e tij si partizan në luftën antifashiste. Në fund të korrikut 1944, Kostaj Shtushi më ka shoqëruar për të dalë në ilegalitet partizan në Mal. Më shpuri në Drenov, në Këshillin Nacional Shërimtar të fshatit dhe atje me disa shok të tjerë u nisëm rrëz Malit duke shkuar në drejtim të Helmësit, ku u zhvillua Kongresi i Rinis Antifashiste. Dembo ishte dhe skenografi i salës o kongresit të parë të Bashkimit Rinor Antifashist Shqiptar, në 8 gusht 1944 në Helmës të Skraparit. Nga kjo periudhe jetës së tij, sot ne kemi një tablo të veprës me titullin Demonstrata e Bukës. Pas çlirimit në fillim të vitit 1946, punoi për disa muaj si piktor në shtëpinë e kulturës së qytetit. Ndërsa në shtator u regjistrua në liceun artistik Jordan Misja në degën e pikturës së hapur po atë vit. Në vijim ndoqi studimet e kualifikuara në Institutin e Lartë të Arteve në Shën Petërburg, në Rusi, ku qëndroi atje për një kohë të gjatë, 1950-1958, për shkak të kurimit pas një aksidenti shumë të rëndë që pati në këmbë. Në Institutin Riepin, piktori Dembo ishte në një atelje me piktorin Guri Madhi. Nuk dinte të zihesh me njeri, nuk dinte të bënte fjalë me njeri. I binte nga njerë gitarës. Isha shumë djalë i mirë. Në vitin 1955, Rafael Dembo, Jakub Keraj dhe Thanas Papa caktohen të punojnë temën e diplomës në Nalçik, kryeqytetin e Republikës së Kapardis, ish Republikë Sovjetike, në kufi me Armenin. Jakupi dhe Rafaili vendosin të shkojnë shumë pran akullnajave, duke vënë rrezik jetën. Një ditë, në mëngjes herët, një Gjorgjan që flinte në një dhomë me mua, ngjitur kravatët, më vjen me zion mua që në orën 6 të mëngjesit, edhe më thotë, Sanat, lexoj këtë gazetën, thotë, e njeh ti një Rafael Dembo? Po, dhe shumë, kam shoke. Ka pësuar aksident, thotë. Rafaeli me gjithë Jakupin, atë ditë që kështë ndodhur aksidenti, kishin shkuar për të pikturuar akullnajat në malë. Rafaeli u ngjit më lartë, më afër akullnajave. Mirë po, pa rrugë janë ato, ishin ato dhe zgjatë se koha. Arritin bazditja. Bazditja ishte shumë e frikshme që shtoshin ato vendasit, sepse shkrinin akujt nga djeli i port, i jugut, edhe shkëputeshin shkërminz, liroheshin e shkëputeshin shkërminz. Filohen shkëmbin të bilin dhe Rafaeli më ngritë të ikte. Mirë po, duke esur, një pjesë atje ishte me e malit, ishte me zhavorë. Edhe rëshqise me gjithë zhavorë, kërëci. Shifte Rafaeli që vini shkëmbin nga sipër, po
nuk e bënte dot bisht, sepse rrëshqiste vet, nuk kishte ku ngulte këmbë. E se shef që vjen shkambi, avash, të kërëshqiste Rafaeli, e dhuri Rafaeli në vete, i shtypi këmbët. Rafaeli zvar u troqe dhe u fut në një shkambë në qikës mësënallë, për të mbrojtër nga shkambinë. Dhe historia vazhdon. Natën e kaloi në malet e Kaukazit duke pritur ndihmë nga barinjtë e zonës. Por vetëm në mëngjes ata mundën ta tërhiqnin që aty. Në spitalin e kryeqytetit në Nalçik, i dhanë mjekimet e duhura, por këmba vetëm përkeqësohej. Dhe pas dy javësh, miku i tij shqiptare gjen në një gjendje të mjerueshme. Ardhja e tij ishte një fat i mirë për Rafaelin. Ai i shpëtoi jetën. Atje nuk rrije dot të kundërmon të njera kërën. Po shkërvatit ishë një pelgë me qëllë. Ngrijën dhe thash Rafaelit, Rafael të shumë do të marrë për në Leningrad. Nuk në rrishë këtu. A mandë? I ka prej aty, shkova në kryeministrin e Republikës Autonome të Kabardisë. Na hipën në tren, në një kupet të veçantë me 4 shtresër, edhe unë hitëm për në Leningrad. 3 ditë e 3 net, u bëj një debat e fort me gjithë mjekët e spitalit, që qa mund të bëj, edhe shumisa ishin për t'ja prerë kemë, se kjo kemë nuk bëhet, në. Ne ngullëm kemë, jo. I thashtë një shokve të qëndrojmë, së shimë shqiptarë, të mos i pritët kemë, si mund të qojmë pa kemë në Shqipëri. Të më në fund të mori për si për një kirurg i madhë me origin qifute. E marrun për si për sa, ta trajtoj Rafaelin. E mbajtën 2 jetë në spital. Janë gjistin të kemën herë me një kofsh, herë me një kofsh tjetër, herë me një pulp, herë me një pulp tjetër, për të mbushur me mish vendin. Rafael Dembo arrin të aprofundoj diplomën e ti me gjithse me vones për shkak të këti aksidenti që pësoj. Ajo kishte temë historike dhe subjekt nga luftrat e Skënderbeut. Rafael Dembo kthehet në vitet 58 nga Instituti Riepin, nga Akademia Riepin, dhe kthehet në qytetin e tij të lindjes. Nuk ka qenë një artist që ka lëvizur të themi nëpër qytete të ndryshme. Rafael Dembo e njohi jashtëzakonisht mirë temperaturën e dritës së Korçës, të rrethinave të Korçës. Ishte ndër pedagogët e parë të asaj që te i quajmë shkolla artistike të qyteteve, por në shkollë e natës. Pra, në Korçë ishte kjo shkolla e mesme që quhet e muzikës Tefta Tashko Korço, kishte, me qënë se në për qytete shqiptare u apën këto artistiket, u kryuan këto shkollat e natës që këto punëtorët të mësoni diçka nga vizatimi, nga ngjyra. Në ekspozitën e parë që u organizua në qytetin tonë, mora pjesë me një apo dy punime. Ashtu si dhe kolegët e tjerë, shokët e tjerë të artit figurativ. Në atë ekspozitë, mua më bëri përshtypje një pesazh i bukur me dëborë, edhe pyeta dikë, më thanë që kjo është piktorit Rafael Dembo. Ai që ndodhur atje, në këtë moment, ndodhesh atje me kolegët e tia që shikonin ekspozitën. Edhe unë gjeta momentin, edhe ju afrova, i thash, më pëlqevi shumë puna juaj. Ai më pa se që tip jeshtur, nuk fliste. Shumë rallë mundet të komunikonte, të fliste diçka që ti pjeshtur. Edhe me pa buzë qeshi dhe falenderit. Po, Rafaelin, unë kam patur profesor vizatimi, kur ka ardhur në atë kohë nga Bashkimi Sovjetik. Isha në shkollën 8 vjeçare. Isha një piktor që ishte i shkollës të Korçës. Me thënë, një vazhdues i pikturës Mios dhe të Vangjushtushit. Me thënë, a ju bën pjesën në treqen e piktorëve korçare që janë nguhurët më të fuqishëm të pikturës korçare.
Rafael Dembo ishte apasionuar pas pikturës sa çdo ditë. Me kasetën dhe kavaletin në krah, herë me biçikletë dhe herë me këmbë, pikturonte natyrën e bukur të maleve të Moravës, të pyllit të Bozdovecit, fushën e gjerë të Korçës të mbjellë me grur, vjeshtën e manave të Drenovës dhe Bëboshticës, rrugicat karakteristike të qytetit të tij në ditë verë dhe dimri, peizazhet e bukura të liçenit të Pogradecit apo dhe Prespës. Ai është autori shumë portreteve gjithashtu. Në Rafaeli mbaj mend disa gjëra të mrekullueshme, siç është tabloja e tij që është në Galerinë Kombëtare. Shkojmë në punë, që është një tablo atipike brenda realizmit socialist, megjithse thonë që ajo është një pikturë tipike realizmit socialist. Personalisht më ka kujtuar Machiajolo Toscan, pra kjo shkolla toskane, artistët e Livornos. Pra në qofse ne shikojmë piktorin Fattori apo Signorini, Telemaco Signorini, dhe në qofse shikojmë veprat e tyre dhe kthejmë kokën dhe shikojmë një vepër, një kompozim që është pjesë një nga 8 veprat të fondit muzeal në Galerinë Kombëtare të Arteve, që shkojmë në punë, pra ndoshta vepra më e njohur, të themi, më jo më vlerësuar, po një ndër më të njohurat nga krimtaria e Rafael Dembos. Ka një ngjashmëri, në trajtimin e Penelatës, në kultivimin e ngjyrës, në atë raportin që ka artisti, pra duket më shumë një shkollë torineze. Po të shikojmë krimtarinë e tij, vërejmë që ai është një piktor peizazhist i veçantë, i pasionant. Personaliteti i artistit zhvillohet, afirmohet nëpërmjet luftës që bën me personalitetet të tjerë. Krijimi artistik fiton cilësi vetëm kur përballet me vështirësi. Na bënte përshtypje Rafaeli, se mënyra si fliste, për pikturat, për veprat e artit, sigurisht që bënte edhe vretje, bile më kujtohet njëherë, bëri vretje për punën e një kolegu tonë, që edhe ju e njihte, edhe ishim bashkë, ndodheshim në gjiro, e gjeti momentin i tha, mos u preke, tha, nga ajo që unë, tha, fola për punën tuaj, tha, e di pse fola se unë jo dua, tha. Ju veni të rinë, tha, ti, tha, Rushdiu, tha, edhe të tjerë jenë të rinë, tha, edhe kini nevoj, tha, të mësoni, tha, të studioni, sepse piktura është e vështirë, nuk është e lehtë, tha. Mbledhjet e shumta që u mbajtën në institucionet të ndryshme kulturore dhe artistike të Tiranës në pranverën e vitit 1973, mbi ndikimet dhe shfaqjet e huaja në letërsi, art, kulturë dhe të tjerë, ushtrin më pas në të gjitha rrethet e vendit, dhe kryesisht në ato rrethe ku kishte deg më të gjëra të lidhjes së shkrimtarëve dhe artistëve. Korça ishte pas Tiranës një qendër paqë e rëndësishme për të vëzhguar nga ana e disiplinës ideologjike. Behar Shtylla caktohet ta ndjek nga afër dhe të hartojë një raport me problemet që konstaton. Në dokumentin me numër 39 me titullin Raporti Behar Shtyllës për Enverin dhe Ramizin, botuar në librin e Dashnor Kaloçit, ka dërën dokumentet e Pallatit të Ëndrave, 101 dokumente arkivore tepër sekret, shkruhet mes të tjerash se Dega lidhjes nuk ka funksionuar mirë, nuk ka pasur atmosferë krijuese dhe as kritik parimore. Liberalizimi në fushën ideo-artistike ka çuar në liberalizëm organizativ dhe ka çelur rrugën rrymave të huaja burgjezo-revizioniste. Edhe në pikturë ka pasur influenca të huaja. Për imitimet e artit të huaj dekadent u kritikuan pothuaj edhe aktorë të njohur të Korçës, mes tyre Rafael Dembo. Miqtë e tij tregojnë se para se të hapi një ekspozitë, artistët përjetonin plot angth provën gjenerale ku të deleguarit e partisë e shqyrtonin me përparësi,
nëse veprat e tyre ishin të denja për t'u ekspozuar dhe nëse ato e kishin shkelur apo jo vijën e partisë. Kjo provë gjenerale ishte një gjyq i tërbuar ku piktori mbërthej nga presioni, nëse ai e kishte kaluar pragun prej kornizës realizmit socialist. Edhe Rafaeli i pati provuar jo pak prova të tilla gjenerale, shpjegojnë artistët. Por ai i dëgjonte i heshtur, pa e hequr cigaren nga cepi i buzëve. Është kritikuar, Rafaeli është kritikuar dhe më kujtohet një herë në një ekspozitë, nuk i pranuan një kompozim. Ai kishte kryer një kompozim, një nenë ulur në sheshin kryesor atje ku është bërë demonstrata në Korçë dhe që fashistët vranë 59 korçare atje, 59 vrarë në atë demonstratë, në atë protestë, në atë grevë. 59 korçarë u vranë edhe 120 të plagosur. Mirë po Rafaeli, ndjes pastë, këte e kishte ndjerë, sepse ishte i ri edhe e kishte panë me sytë e tia. Po, ullur një nenë që kishte ullur farën mbështetur poshtë, ullur poshtë mbështetur, kishte djalin e saj të vrarë. Edhe, si ta shimë kujtojtë që ja oqen sepse i thanë kjo është pikturë disfatiste, kjo është pikturë pesimiste, kjo nuk ka frymë, do më thënë, revolucionare. Prandaj neve nuk ta pranuam edhe i shkreti, si ta shimë më kujtojtë, ishte aty afër meje, në salë, edhe unë ngritë e tha, kështu tha, qëfar thoni, se fliste nga dalë, qëfar thoni, tha, po unë atë skene kam parë vetë. Edhe akoma e sot, ta mua më dhembë në shpirtë, a i më dhembë, ta se e kam parë, ta unë pashtë vjetër të plagosur edhe vjetër të vlarat të shtrirë, ta. Pra ndaj, ta, unë kryova këtë pikturë, ta, duke mos arruar atë moment, ta. Në fundi viteve 60, piktorët kishin një egzaltim më të madh, kishin një oksigen në venat e tyre të themi më krijues, më të pakontrolluar, më të pacensuruar. Pra, arti ka lindur që të jetë i lirë. Arti nuk ka lindur që të jetë i censuruar. Çdo gjë që kërkon censur krijon frustrim, krijon pra artisti do kërkoj valvula shkarkimi, pra do kërkoj diku të dali, pra artisti nuk mund ta censurosh në gjesin e tij artistik. Mua më kujtohet mbas plenumit 4, e ndjenim veten në shumë sekret. Do më thënë, shiko, të ketë frikë artisti nga puna që ka ekspozuar. Sepse i shkon të mendja, kujdo artiste që çfarë do thonë, si do të apresin punën time. Mos ka do një vretje që ka të bej me ideologjinë, sepse ishte kjo që shumë kur deshin të kritikoni dikë, i theshin që puna ta në ka shfaqe të uaj. Po shumë artist të njohur, qoftë të skenës, të ekranit, po edhe artist të arteve figurative, janë anatemuar. Emrat të tilë mund përmendim mjaft, Bandjush Tushi e mori dënimin, ndoshta edhe më përpara se sa të bëj plenumi 4, ta ishte një artist i jashtëzakonshëm. Edhe është, mendoj që është një nga artistë e rëndësishme të pikturës shqiptare, me një dukim të shumë të lavdëruar. Dhe mund të themi që Rafael Dembor nuk është gjë tjetër veç se një produkt edhe i mësuesit të tij, i profesorit të tij. Ka pasur artistë që kanë paguar me konsekuencë, pra me konsekuencë do të thotë në përburgje. Vendjush Tushi që nëse nuk gaboj përfundoi në Ballsh, ndoshta ndroi dhe jetën në Ballsh. Pra një artist që ti e zhvendos, të themi nga i vend ku ka gjithë raportet afektive, referencat, ku ka memorien, ka kujtesën, ka frymëzimet, ka sekretet, ka dëshirat, ka takimet e të ardhmes, ti e zhvendos totalisht dhe e kalon në një periferi ose e sposon në një vend që ai duhet ti rikrijoj. Pra sigurisht që kjo është traumatike, është krijon trauma deri në vetvrasje.
Arti është luftë. Në art nuk duhet kursyer vetja. Ndaj dhe ai vendosi me heshtjen dhe pikturën e vet të kthehej në një martir të pikturës. Mënyra se si ai jetoi kohën e vet, mendimet dhe shpërtimet e vogla a të mëdha, shprehin në vetvete jo thjesht dramën e një njeriu, por dhe prirjen e tij për një shoqëri drejt së bukurës, me gjithë tragjicitetin dhe mungesat që pati i krijuar ajo epokë. Ai ishte një njeri timid edhe për shkak të natyrës tij të kufizuar shëndetësore. Ndoshta edhe për shkak të faktit që në atë kohë ai kishte të tjera emra në korë që ishin shumë vital, shumë të gjallë, edhe bënin të themi ligjin në lidhjen në degën e lidhjes shkrimtarëve dhe artistëve të Korçës, ku shpesh po gradesim bënte pjesë në tes. Merte pjesë edhe në mbledhjet tona të lidhjes artistëve, diskutime shkrijuese, takoheshim herë pas here, por në një gjendje mirane, sepse edhe njerëz familjar nuk kishte shumë, një nën kishte. Në Korçë u sistemua atje, u sistemua në artim, u martua shoqyrë kërën, por i sëmur ishte, hoqë pikën e detë. Ndodhi në vitin 1986, një dashuri që erdhi nga dalë dhe qetë. Një bebe e bukur me emrin Lina do të agëzonte pa mas, me gjithë se nuk do e jetonte plotësisht dashurina e tatit. Unë përmjet shoqërisë, pasaj dollëm këshu në lokalet, bashkë, ma në sy më ra e para njëre, para qitja, pasaj më ra dhe që ishte edhe piktorë. Më thanë, është piktor i mirë, njëri urt, i cilëshëm këshu, punon të shumë, pa fund. Edhe ishte shumë, më respekton të shumë, më donë të shumë. Pasaj në basë një viti që më martuam, lindëm qupën. Më gëzua shumë, më gëzua dhe donë të shumë. E momentet e fundit jetës, do më thënë, emrin ti me përsërit të gjithmonë, këto e mbaj mëndë gjithmonë. Kujtimet në Vegjeli janë të pakta, duke qenë se babai im pësoj një gjymtim në mosh fare, kur unë isha në mosh fare të vogël. Por mbaj mend që ai gjithmonë dilte, ku të gjente natyrën më të bukur për ta hedhur në telajot e ti. Dhe kujtimet pak të vakta janë që gjithmonë më sillte revista, kur isha në moshën 2-3 vjet ndoshta. Duke pasur edhe traditën e një shkolle të madhe siç ishte shkolla e Leningradit, ta punonin për ditë. Dhe kështu që studio mbushej me peizazhe, me etyde, me natyra të tjera. Bile mbaj mend një natyrë të qetë mrekullueshme që tashmë është në një koleksion privat. Është Mamsi Caravaggio. Me e madhe, shumë shumë e bukur. Nuk rrinte asë një minutë pa punuar. Këtu vinte sa anë të bukë edhe vinte punon të në studio pasaj. Bas dite pasë nga ora 4-5, merte që kishte për të marrë, shkon të në shatra që punon të këtë apër koshë, që e largë shumë. Mbaj mend kur isha diku në Kopësht ose në klasë të parë, gjithmonë më shpjegonte se si të vizatoja, por asnjëherë nuk më bënte vizatimin ai vetë. Jo, ai më thoshte gjithmonë që ta shpjegoj unë dhe ti do ta bësh sikur se të them unë, po vetë me dorën tënde. Çfarë ka ndryshe Rafael Dembo nga një piktor tjetër apo nga shumë të tjerë? Ai ka një qëndrim qytetar, ka një qëndrim intelektual, ka një maturim dhe ka atë që unë e quaj piktor diskret. Pra i piktor që nuk kërkon të pozicionohet, të themi dhe në aspektin koloristik, nuk kërkon ato klithmat e forta, është njëri që nuk e përdor tavolocën me atë guximin e tepruar, po gjithmonë i përmbajtur. Dhe unë mendoj që kjo është pjesë karakteriale, është kulturë familjare, por është kulturë që reflekton, të themi, refleksion i qytetit, metabolizm i qytetit, pra Korça, në qofë se ne shikojmë dhe pejzajet e Mios, edhe pejzajet e Dembos, pra është një vazhdim, është një
kërkim dhe është një muzikalitet pa kontraste të forta. Në qytetin e lindjes, Dembo ka hapur 5 ekspozita vetjake si dhe një të tillë në Tiranë. Në Galerinë Kombëtare të Arteve ka 8 punime të tij në vaj. Në mesin e viteve 80, doli në pension. Aparatet i kishte të tijët, gjithashtu dhe zhvillimin e fotografisë e bënte vetë në kushtet e shtëpisë. Kishte një koleksion aparatesh që i kishte marrë nga Rusia, edhe me ato bardhësi kapte ato momentet e tij të preferuara, në brenda në shtëpi apo dhe në natyrë. Krimtaria e tij është vlerësuar me urdhrin Aim Frashëri i klasit të tretë, ndërsa në vitin 1992 ishte dhënë titulli artist i merituar. Kur ardhi ky sistemi demokratik, edhe ai që pak i spostuar, i pa vlerësuar Rafaili. I vetëmi person të vëthën që beri diçka për Rafailin ishte Vangjush Furxhiu, që ishte zëns ministri i kulturës. Ai i dha titullin artisti merituar. Edhe atë gjendje, dhe me thënë, mjerane që ishte Rafaili, se më e kam parë nga pranë, shu. Edhe i shtrirë një krevat të thjesht të fare, shu. Edhe mbante një karikë atje që pikturonte në një format të vogël, se nuk ishte mundësira të tjera. Edhe kur mori këtë si arishin e titullit, ju bëqefi dhe me thënë për vlerësimin që i benë. Punon të rështia, ajo i ka piktura, tëra të piktura i ka këtu që i ka bërë në krevat. Ullur atje, mërë të kariken e vinte atje pikturën e punon të. Të gjitha ajo së ndaj një sekundë, edhe të tërë që vinin e shikonin, bilet që i kanë bler dhe bojra shokët, të gjithës se linin pa vizituar asë minutë, sa ajo i koka nga dira i mbetëshe, që të vinin të shikonin njërë, dhe i vinin gjithma. Shoqëria njërë se linë të kurë. Në krijimet e tij është një botë e tërë. Janë mendimet e thella, brengat e artit e të dashurisë. Artisti duket sikur përmes botës së tij kërkon përgjigje për jetën plot dhimbje që kaloi. Është kjo arsyeja, ndoshta, që në veprën e tij, piktura e vizatimi nuk ndihen si trille artistike. Në fundin ose vitet e fundit jetës ka kaluar në mjerim. Sepse kishte një pension të vogël, dhe shoqja ishte punëtore. Mirë po, si që është edhe sot, ministria nuk i jep lek për blerje veprash. Ata dhe atere nuk e ndihmuam dot, edhe mua më ka ngelur shumë peng. Kjo është e përdhimshme. Ashtu është të punoj tërë jetën artisti, të punoj tërë jetën, të shkrijet në punë tërë jetën. Në rastin e piktorit, a ngjyrat, sepse atje ka pasionin, atje ka mendjen, ai fërkohet me to, me penelat, të lëve për të nxjerrë në fund atë që ai e ka thellësisht të futur në shpirt. Pavarësisht dritës së pakët në pikturat e tij, Rafael Dembo është një piktor i cili përpiqet të zmadhojë thelpsoren, duke i dhënë më shumë sfond dhe mendim disa personazheve në ikje, gjithmonë në ikje në veprën e tij. Ata të cilët duken dytësor në tablon e tij dhe jo pa qëllim. Ai pikturoi ata duke sakrifikuar jetën dhe zemrën e tij. Prandaj në tonë ngjyra dhe forma nuk kanë vetëm funksione njohëse, por ndjenja të zjarta, dramë dhe tronditje gjithashtu. Ndroi jetë në qytetin e tij të lindjes në Korç, më 14 qershor të vitit 1996. Dembo jetoj me artë, jetoj jo mirë, pati problemin e shëndetit, por dhe në fund të jetës, sepse doli në pension në moshë shumë të rebë, pati në 10 vjeçarë që ishe në krimtari të lirë, deri në 96-ën, që ose nuk gaboj ka ndruar jetën në 96-ën, ishe ai piktori i mirë që nuk
nuk i mungon të merkato, i mungon, pra fjala merkato do thot i mungon e i sistemi që tjetë pjesë e një tregu ndërkomtar, gjë që e vuajnë shumë artistë shqiptarë dhe është një ndër problemet më serioze që ne vazhdojmë të trashëgojmë. Kur kam qenë i vogël, më mend që turizmi i Pogradecit është një godinë modeste që tani është e prishur. Ka pasur pikturat Vangjush Mios dhe pikturat Vangjush Tushit. Vangjushi ka pasur Tushi, piktori Tushi ka pasur në kafenen e madhe ku bëshe një jetë intelektuale në nivel kombëtar, vinin shumë artistë njohur, shumë shkrimtar të njohur. Dimitër Shuteriqi edhe shumë të tjerë, Lazgush Poradeci pinte kafe atje. Dhe këto ishin piktura që ndikonin tek ne. Dhe mund të themi që Poradeci nuk ka qenë jashtë ndikimit, si thua, të veprës edhe të Rafael Dembos. Arti shqiptar është në vështirësi. Pra duhet mendjeshmëri, nëse ne bashkëtojmë dhe jetojmë si dikur në atë Korçën e viteve 30 dhe në viteve 40 që jetoni me art, jetoni me muzikë, jetoni me punë, jetoni me tregti. Pra, nuk mund të jetosh vetëm me dy gjëra dhe të projektosh kohën te makina, pra, nuk mund të jetosh pa artë. Dembo kalonte ditë të tëra në përfushat e Korçës. Kjo kishte qenë dhe kënga e muzës së tij, duke soditur dhe duke ëndërruar veten e tij në faqen e lëmuar të pellgjeve të shumta aty, rreth Herotut. Kush e di në ç'dimensione kishte mundur të kapte atë, dritën e pakët në pikturat e tij. Shenjën e vetë dalluese në artin e tij e të papërsëritur në asnjë vepër tjetër. Kështu që e bën ndër të tjera tepër i ndjeshëm ndaj vuajtjeve, sepse siç u thoshte nxënësve të tij, vitaliteti dhe thellësia emocionale duheshin kërkuar vetëm atje, ku piktori ndjen vuajtjen e tij.